sot është 8 marsi. Edhe unë i kam bler vjeres time një dhurat. Tani kisha dalë sa po erdha. Po flasë me zëtullit se më dëgjon. Edhe Elvira ime feston dhe 7 marsin dhe 8 marsin, sepse ka qenë mësuese, mirë po dje nuk pata mundësi që të dilnja të blinja diçka, dhe më këmë lërë sot dhe doja e apë tani, dhe të ju tregoj dhe ju të ju marrë me vete. Trokasim. Të trokasim. Na, gëzuar 8 marsin. Këtu ke një dhurat, mund t'i hapësh. Shumë faleminderit. Bia i me dashur. Hapi pak të shi të shikoj. Hapi një nga një. Hap këtë me fluturat fare. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ok, hapë. Ti gjithmonë këshu me dhurata. Hapi një nga një të shi. Hajna i trego. Baj pak më këte. Hashtë. Sa bluze bukur kjo. Këthe i këte? Ta mam preferencë me ngjyrës time. Kjo është një këmish. Dhe është masa medium, se nana është masa medium. Tjetër nana? Shumë e bukur, rosh. Shumë faleminderit. Ja dhe një diçka tjetër. Shpresoj të të pëlqej. Edhe kjo shumë e bukur. Që nenës si pëlqej në këto robat me ngjyra, në kundërshtim me shijen e vajzës time, me gjithë me lule, ka veshur një bluzkë shumë të bukur, që i shkon jashtë mase. Tjesë nëna? O, po ke bler shumë me bie nënës. Po ishte edhe 7 marsi dhe 8 marsi, nëna. Këto i kam për 8 marsin? Po, këto i ke për 7 marsin, këto tjetërën për 8 marsin. Shumë e bukur edhe kjo. Të pëlqen? Shumë. Ajde, hapë të tjetërën të në. Shpresëm të të bajnë. Këtu ishim për 7 marsin. Këtu ishim për 7 marsin. Këta i ke për 8 marsin. Kjo është... Hansi është? Shumë e bukur. Po na e trego pak? Një dhuratë speciale dhe një kujtim. Është gjaket. Gjaket. Do t'a vesh është pak njërë t'a shikojmë se të ri? Pa tjetër, po me këtë bluzë. Po s'ka problem, ne thjesht t'a shikojmë të këshu. Të banë me nëna? Jo. Në banë me shi nuk. Medium është. Medium, shumë medium. Ullja pak jakën. Nuk shkon me këtë bluzën njërës. Zare se kjo bluza nuk është këtu. Që nuk u shkon. Këthe u mrapa nëna? Shumë e bukur. Shumë. Mirë hiqë atë është. Të pëlqenë? Më pëlqenë. I që se duke shkesh me këtë bluzën në ta. Në që shte këtë kopsat, se është dhe me kopsat kjo. Po, ti shte këtë regojnë me kopsat, në që është ta më moderne. I që ishe tani se duke të kesh ma të bluzë. Të pëlqyën të më tha? Shumë. Mirë të kësosh. Shumë falemin derit. Dhe uroj gjithë të mirat për... Po, do thuash gëzuar 8 marsin për nenat e tjera? Gëzuar për 8 marsin për të gjitha nenat e tjera. Dhe jo vetëm 8 marsin. Me që unë kam qenë mësuse, uroj dhe të gjithë mësusët që festuan dje. Që festuan dje këtë festë të bukur. Mirë, nana. Ja një rësë, nenës të pëlqyën të gjitha dhuratat. A me nana të pëlqyën të gjitha? Më pëlqyën të gjitha dhuratat. E nana për i provon të tani dhe i benin të gjitha. Mora. Gjush jesh pak gjelos që së shtet marë se sot. E po, kur të një dhuratë. E me gjush i? Father Day. Je gjelos? Gjushi nuk është kështu. Si e tip gjelos? Ase të qaf. Po këmishat normal që si vesh, do t'i se janë për nana. Po jo, dhe përgura, nuk s'kam ku i vesh. Father Day, Father Day. Po, këshu njërës tani do e mbyll dhe do bëj drekë. Do i tregoj dhe juve se që do bëj drekë. Atëherë, unë do bëj një fërkjes me gjizë. Me gjizë, me speca, domate, do bëjte kjo tava e baltës këtu. Piper të zi edhe kripë. Tani do e laj speca dhe do ju tregoj. Atëherë kam hedhur gjizë, me sy nuk mund ta them se sa, sepse nuk e di sa është. Kam këto speca që janë të vogla mini. Kam zgjedhur të hedh 2 kokra domate dhe do bëj në këtë tavën e baltës edhe piper të zi, sigurisht e kripë. Atëherë do laj specat. I kam larë, i kam qëruar specat,
De tani do filloj që ti pres në copa të, në copa, në pjesë të tilla të vogla. Duhet të jenë jo shumë të trasha kur i prisni specat. Dhe do me thënë, nëse keni një specë këshu të vogël, të e bëni në katër, të ndani në katër pjesë. Nëse keni më të madhe, do e shikoni me sy se sa do e ndani. Kjo është një recetë shumë e shishme, më besoni. Pas e kam përë të gjitha specat, do i hedh të kyti gani që kam edhur më parë vaj u liri. Me sy e kam edhur dhe këtë, po jo shumë, do e një shumë pak, një tigan që nuk në gjitë, sigurisht. Do i edhim specat tani këtu të gjitha. E hodhëm. Sa ngjyra të bukura që kanë këto specat, ju pëlqejnë dhe juve? Shikoni sa bukur duken. Të vinë keq të jashtë. Dhe ka udisim specat, derisa të marri një ngjyrë të florin, pra të ta shikoni pak më vonë. Kur t'i skuqim, do edhim dhe pak kripë. Ja kështu, pas janë skuqur, dhe jedhim në një pjatë, dhe ishim nga tigani, dhe do jedhim të gjitha në një pjatë. Sa më të shishme duken. Unë përregjistro me zë këtë video, sepse Krisi nuk më linte kur e kam bërë, kur kam gatuar të flisja. Basi të ishim të gjitha specat nga tigani që kemi në zjarë, unë dy domate që ju tregova më parë i kam ngrirë në rende dhe do i hedh tani të gjitha te ky tigani që skuqim specat, maq vaj sa ka, nuk do shtojmë vaj tjetër, do i hedhim tani të grira në rende, mos harroni. Dhe pasi të kenë pirë këtë ujin të gjithë, do e lem do me thënë dërsa të pinë këtë ujin. Sa të bëhet dreka, unë po ri pak, dua të bëj një kafe, por mendoj me që do dal pastaj ta pi jashtë, sepse do am drekë dhe do marr dhe Krisin dhe nanën dhe do dalim pak, më duhet të dal, duhet të shkoj të fotokopjoj një dy gjëra. Edhe them pastaj të pim një kafe ose nuk e di çfarë do bëjmë, të shikojmë. Pasi gjithë lëngu nga domatet është dukur, është bërë një formë e tillë kremoze, unë do të shtoj gjizën tani. Do shtojmë gjizën dhe do e përzijmë derisa të formohet një masë e njëtrajtshme, pra domatja të bashkohet me gjizën në formë të tillë. Do e lini për 5 minuta në zjarr dhe më pas do shtoni specat që kemi skuqur më parë. Mos harroni të shtoni dhe pak piper të zi. Unë e pëlqej piperin e zi në çdo gatim, më pëlqen shumë. Dhe mbasi kemi lënë 5 minuta përsëri në zjarr, do i kalojmë tek tava e baltës, të cilën unë e kam sëlqyer nga Shqipëria, sepse kërkoja këtu për një tavë balte, si kjo nuk gjeja. Dhe kur shkova në Shqipëri e mora dhe e kam ruajtur si sy të ballit derisa e solla se mos më thyeshe. Pra duket kështu. Ne tani do ta futim në furrë, ta pjekim dhe do ju tregoj se si do dali. Dhe ja ku është sojami. Krisi do thoshte është ami. Kam pjekur dhe një byrek të gatshëm, nuk e kam bërë vetë sepse nuk kisha kohë. Me gjëra fjala, këtë më ka bërë një shoqe dhuratë për Christmas, se dhe lexon Kida's Kitchen, sepse unë kisha një faqe në Instagram ku ndaja të gjitha recetat e mia, por tani e kam mbyllur, nuk e kam më, sepse përtoj. Dola tani dhe dalë të fotokopjoj këto që kam për të fotokopjuar. Nuk e mor as dhe ananas krisis, ja është shumë ftohtë, por shumë ftohtë dhe nuk kam ku të çoj. Po shkoj vetëm të fotokopjoj. Në flokët e mija, si u që mëndu. Do shkoj të fotokopi këto që gjëra që kam, edhe do vinë shpi, do marrë një kafe. Pastaj do marrë një kafe në Starbucks, pastaj do vinë shpi, do vinë një dush.
kështu, është shumë ftohtë sot. Ti nuk ishte kaq, sot është tmerr ftohtë. Shumë. Kafe në Starbucks dhe do i kinë në shpi. Mos ma vini re, jam shumë e lodhur sot. Shkon si. Po i të marr një kafe. Sot është shumë ftohtë, siç ju thash, ndaj nuk e mora dhe Kristi. Nuk po e veripin se e kam këtu Starbucks në gjithë. Do thënë ju pse merr makinën dhe stikën, më kam ftohtë. Është shumë ftohtë njerëz. Plus dhe unë nuk kam veshur në mënyrën e në mënyrën më të mirë të mundshme për të ftohtin, sepse po përtoja të nxjerra rroba të tjera. E kështu. Kafe. Është ftohur pak. Sa është ora, nëna? 7:05. I darkës. Haj, tot ai. Ai dhe thuaj këtu, mami, ai. Hajt. Hajt. Hajt, të marë mami, hopa. Hajt në mami, hopa. Thuaj pak hello. No, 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 no. No, no, no. Thuaj hello. No, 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 no. Thuaj hello, people. No, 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 no. No, e morën vesh, thuaj hello. No, no, no. No, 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 no. Në, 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 në. Si thea asaj tete? Si thea asaj komëshies ti me mami asaj tete? Si thea, haj. Haj, tete. Aga. Aga, qër do ashtë? Kusht të dha ty ata? Kusht të dha me mami? Ara? Po kusht t'i dha arat ty? Kusht t'i dha arat? Ava! Ava! Nuk e di sa e gjatë ka dalë kjo video, a besë se këtu do e mbyll, tani është darë, ne nuk kemi për të bërë ndonjë gjë interesante. Ne dorim dhe pak, edhe Kristin do e bërë mami në gjumë. Baby! Baby, po? Qar do hamë ne tani, pjepër? Baby! Bibi? Qar do hamë pjepër? Baby! Bibi? Ku është baby? Para. Qërë po ati? Aha. Atërë shihemi në video në radhe. Suaj bye. Suaj bye. Mire, morë veshë po harat. Suaj bye. Ah. Bye njërës.